Filojmë dhe tani biseda tona të përdiqme. Urdrani, mirë mëngjes. Alo, mirë mëngjes, bashkë. Urdrani, flisni. Nga Kavaja Rukasi. Po? Qas pak për Federatën Shqiptare të futbolit. Po? Armando Duro i burë, zoti, e ka nëjë tjetë e stalë e kitin Shqiptare të futbolit. Armando Duro i da bërë një gjithë partizë që në anë dhe bërë. Me të vetë me dokumente. Armando Duro ka ndërhyrë për stadiumin e Elbasan Arenës, për Shkodrën, për Tironën, për Federatën Shqiptare të futbolit e ka bërë të re. Ka bërë punë, ka njëmë Shqipnin gjithë bërën për futbolit. Ka morë të njëra të ujë. Ka bërë shumë punë këtë federata. Bashkim finë, që duhet bashkim finë e se punë? Bashkim finë për njërë kase. Bashkim finë dhe shetë neshet minutën e punit. Bashkim finë më të rëmpasë. Tani, ja, një minut, mos vërë epitete njerëzve në mënyrë të papërgjeshme. Mirë, gjallë të nëme. Pa. Armand dhe Duka, ki qitë për e shef një burë serios, një burë zotinje, e ka që futbolin për para, ka që federatën për para, një rikë që ka pi njojnë të katës me i lekë. Qartë, e morën vesh për votën të uaj, për fatkesish nuk do votoni ju, do të votoni ata që kam për të votuar. Kemi mbritë kështu në pjesën më të rëndësishme të emisionit tonë në apsirën dedikuar të rësish zërit të qytetarve. Urdroni, mirë mëngjes. Halo. Urdroni, ju lutëm. Përshëndeti. Pa, flisni. Jam një banor i Tiranës. Pa. Dhe kam 2 vjetë e gjithë që ma kanë heshtë pensionin. E kom fituar në shkallë parë në apel. Tani, po, Fadil Gepi ka thënë që po ta fitë shkallë në parë, s'ka nevojë. Mi po këto se që atë bëjnë nuk imi të rëndë ta. Nuk di që t'ju themë konkretisht për çështjen tuaj, ndoshta mund t'ju sqarojnë specialistët e sigurimeve shoqërore përse ju a kanë prerë me ç'i motiv. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, ju lutem. Ju lutem flisni. Përshëndetje, bashkim, zëdheni ka përreli ju flasë. Urdhroni, me në vargëzim prapë me vargje. Pa tjetër bashkim. Pa, pak shkurt, e? Ka ikë dhe sa dhe burnia. Ka ikë humori dhe poezia, ka ikë fjala dhe tradita, lesheli është bë politika. Ka ikë dashuria dhe sërdaja, me ka pish shpirtin përraja. Njetun kërë më të vështirë, për e kimi pas shpirtin më të mirë. Ajo që ndodhin parlament, të në shqiptarë kanë ngellë parlament. Të zgjeli shpekulorin në të kurse, që ku me të në të zgjesë një komandant duke. Kjo e bugosi të prafashun, edhe gjemi kërko të ndalë. Do me mbretu kriminellat, e mi gjeru dhe të prafaj. Pra daj me 27 janar, zërshem për tërë kusë mujnë më parë. Jo me gjegre me shkatru, për droke dhe rasë që mi ndalu. Qintati ka kapovë, si ka kapë gjigleti. Qo ka bëgë kriministës dhe për nësë përveti. Nga unë zëreli, nga burreli, mi rëzë gjoshë. Vazhdojmë me të tjerët në mëngjesin e ditës sot, me duke sjell problematikat i jetës qytetare. Urdhroni. Mirë mëngjes. Në ka mirë, bashkim. Mirë mëngjes, urdhroni. Në mëngjes, ja, gjitha drejti. Po, urdhroni. Me të allan në emnin, apo ishin në i punë? Jo, është zgjedhja juaj. Mirë, Hysen Qelaj. Po, urdhroni. Jetoj mëzes. Po? Tiranës. E dyta ma, një kisha një vrejtje për atat klasnisë Shkodrës që kanë shqit ato yjet e Shkodrës, si mas lojmëve që i dhatë në gazetë. Po? Për mua është një humje. E dyta ma, saj, nësha 5-6 pak zoti bashkim, po... Nga flisni. Unë kam një patrici shumë të madhen me dritat. Po, qëfar ka ndodhër? Me ka ndodhën e janë se unë i kam lypë keshin me marrë një shpi. Për me me verifikua sa atin e dritave. Po? E ka do ko. Kam marrë, më fallit, kam marrë dhe para të sa të që. Po? E dhe dyta masaj
plus si më kanë vun fajtor, pa ken as I gram fajtor, pa edhe më kanë ba, më kanë flak në burg, edhe më kanë ba me pagua paja gjitë dhe pare shumë. Mm-hmm. Tash do drejtoj që aty, kam edhe një gjanë tjetër, bashkime dhe pagujnë që për vjen tash. Pa? Për mu, unë me dash me vjedh ujnë, e vjedh edhe sët njërën se si kanë vu hullat e sahatit. Tujt. Po? Pra duhet të... Nuk ka faturë që nuk kam pagu asë në Shkodër, asë të Brylli ku kom jetu, asë në vendin ku jetoj, asë të Ritave, asë tujt. Tash, desha më të drejtun me një pytje si televizorit njës 24. Urdrat, cila është pytja? Unë me dalë, me gjithë jam një opozitari gjitha korave, edhe I PSF-s, edhe I PD-s. Ta? Unë me dalë më në ku, me I parullë se nuk gjaj tërmën këtë botë. A mundëna, a mundëni ju me mështu mos më flakë në mërgë për të një jetën teme me këtë loj që vërje që anë sëtë. Po, kam përshqypjen... Më falë të lutëm, jam opozitor edhe I pësës kur ka kënë pëdëja në pushtetë. Qartë, qartë. Po, kam përshqypjen që po dole për të protestuar, nuk kërcënohesh me burgë. Unë nuk kam jesë një këtë qeveri të soqme. Po. Edhe unë po dola, tek pullë vetën, zoti bashkim. Po. Unë do të dalë me dy drejtime. Du drejtësi edhe du bëku. Qartë, janë dy... Lutëm edhe I sekundë. Po? Se unë I kam provu shnetësin, mu ma kanë lanë përbat një vit tash pres, mja ushit kaj kafe dashërës, si me im shoqe që më kanë ndru jetë, mu ma kanë lanë me dekë, Po banë tash një vjetë, ma kanë lanë me dekë në spital. Po asë një, nuk di si me ta shpigu, me I gjanë më të mërshme ma. Merë të qojë në shpi, se e kjesë në Simola, edhe sa karë në shpi mu më kanë rojetë. E dyta masaj, du me të thënë edhe fjallin për bukë. Unë jam I papunë, kur kam kënë biznesmen, Unë I kam pagu gjitha tatimet, mena gjitha regula dhe jo pak, po gati I milion lekt mujë. Edhe sot jam një njeri që jetoj shkur të sapi maksimumi edhe pa bukë. Thëm ty bashkim. Thiri, thuj me që të dhash emrin, edhe numërin telefonit. Du ta keni e se ju jetë aty. Pa? Hajde më sheni ku jetoj, si jetoj me tona drejtimet. Nuk du më shirë për jeti rams. Du vetëm drejtësi që të kom një punë, mi jetu. As nuk du më shirë për njëzet mi që nuk... Qartë. Nuk kam qiftë që ju thëmë, a mën më jetë një kashat bëkë. Qartë, është kërkes e liqme, të kërkosh punë dhe të kërkosh një jetë më të mirë. Urdroni, mirë më gjësë. Urdroni, mirë mëngjes. Është larguar ky qytetar, presim telefonatën tjetër. Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Do flisni apo jo? Jemi të detyruar atyre që të presim një telefonat tjetër. Mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Urdroni. Dhe bashkimi jeni? Po, urdroni, ullin pak zërin e televizorit dhe qartësoni zërin tuaj që t'jo digjemi mirë. Jo, unë jam I qytetar nga Durrësi. Po? Para sa kohës kemi pas e emigru për nga qi. Po? Edhe kam ndru emër se ashtu duhet ta emër katolike. E kam nga Jani, nga Jani Duan, tani kërkoj rimarjin e emërit. Po? Po, si mund dhe, përë, s'kam gjo dhe në gjene civile, në Durrës, në Tiranë. Po, qëfar ju thonë atje? Urdo? Qëfar ju thonë atje? Ju e keni ndruar me gjyqe, po ja? Jo, me këshu në gjenë civile, ka e notë që jetë jemi në gjëvëzoti, se I rëshbullit jemi ne.
Po si e kemi ndruar emrin, që emri ndrohet me vendim gjyqësor me stadion. Po jo, në atë kohë ndrohet me shkode, po e i kërkes formale ke gjenë civile, e ndrohet nga Jani, nga Luan Jani. Ta një kërkes majën e emrin, se më ngellim dhe pa pension në të ardhëm. Po dhe, nuk do të njën vitet e punës të Greqis pastaj. Po, po si, apritu të dajnë e vendim. Nuk e di, është një çështje ndërlikuar kjo e ndrimit e emrit dhe kur ndron emrin sigurisht ka dhe këto pasojë. Urdhroni, mirëmëngjes. Urdhroni, lutem. Mirëmëngjes. Do flisni apo jo? Urdhroni, lutem. Po, mirëmëngjes. Po, mirëmëngjes. Zoti bash. Po? Kam dy probleme të para. E para nga bashkia e Qarku Durrës. Po? Ti për kërkesa sot e dy vjetë dhe akoma nuk po japin të shtëpia të... I bërë si të pasreta që ne i kanë dhjerë si ti mame me kredia të buta. Që janë këto që bëjnë këta ma vuj dhe. E ka lënë këtë popë në rrugë pa... Mi që pa e lënë pa bukë, pa e ka lënë për pa i një që ati lasë, ku të stanë ku të kusin kokë. Ju e ka ndërë me kredi dhe jo me qëra? Me qëra, po... Letër ku i bëm fillimi, i bëm si kur... Si gjimi pas tre. Po pra, dhe programi i strehimit parashikon dhënjen me qëra të ulta dhe me kredi të buta. Kur të hapë në fondën në qelit, fondën në Ministria Finansës, dhe tërën, shkojnë me e pasera, atje, asë i gje, puri... Po pse, në Durrës sa po ndanë një numër i madhë hyrjesh? Po, në kemi shkuar sa e atje, shkojnë me e tërën, nuk dalin. A nuk keni marju, po një numër i madhë banesash janë ndarë në mbledhjet e fundit të Këshillit Bashkiak? Po, mund tjetë dhe kjo. Atë e dyta. Po? Për trashëgimtarët, që sot qeveria që do ndajnë kësët, asë i kësë nuk pojabi. Për trashëgimtarët parë, dytë. Nuk keni marë asë i kësë? Asë i kësë nuk është marë. Ju e një trashëgimtar i parë, i dytë, i tretë? E. Për qëfarë trashëgimtar jeni? I qa brezi? I tretë. I tretë, për të tretën sigur pati të salajme, jo fort të mira para disa ditësh. Mendohet që të mos meren ato. Me gjitha të vazhdoj me të tjerët, ndoshta duhet jeni me informuar për probleme që është qëtësoj. Nur droni, minim gjesë. Minim gjesë. Urdroni. Alo. Urdroni, flisni. Bashkim? Po, urdroni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes dhe njerë, ulni zërin e televizorit, mos dëgjoni veten atje se do ngatrohet biseda jonë. A di se është puna? Nga ta di unë pa folur ju. Alo. Urdroni, flisni. Flisni, zotri. Do flisni apo jo? Është larguar, ose është keq kuptuar më saktë qytetarët. Urdhroni, mirëmëngjes. Alo. Urdhroni, zonjë, flisni. Alo. Flisni, zonjë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes dhe njerë. Flisni pra. Nësa duket ishte vetëm një përshëndetje mirëmëngjes, ose nuk pati kurajon për të ngritur zërin për problemi që shqetëson. Unë inkurajoj që të vim këtu dhe të flasim për ato që kemi, jo të heshtim. Urdhroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes, zoti Bashki. Po? Te isha të ngre pysh shqetësime. Urdhroni, urdhëm, fisni. Dhe që kanë lidhe me Bashkinë e Tiranës, po? Përsa i përket linjës autobuse urban. Po? Në veçan ti urbanët, linja e Unazës. Po? Dhe linja e Laprakës. Lasin për të Unazës, po të presës të stacioni, mund të rishë në binjë që rekord 20 minut për të vijë autobusi. Për të bërë më të krasusme, po të një krasim, të shkolla Hari Fufci, janë stacionit e autobusit kundalon. Edhe Tirana e Re, edhe Unaza. Po të rishë atje, kalojnë. Dhe autobus të Tirana e Re,
dhe pas ndaj vjen autobuzi i UNAZ-ës. Mbushet plot sa nuk futesh dot të përish. Pra ata, për të bërë një përfitim, pa tjetër ajo pronarët, kam shkurtuar numrin e autobusve, edhe vonesa është jashtëzakonisht e madhe, jo aq sa është përcaktuar nga bashkia që duhet të vijë autobusi urban. Pra duhet bashkia të bëri paraprgjegjësisë kompaninë. Bashkia të bëri paraprgjegjësisë, ka kontroll. Qartë. E dyta. Isha ditën e shtunën në një autobus urban, hapur dritare, binte shi. Me një dritare e mbylla, vjen fatorina, më thot, hape dritaren të ajroset, po hapa pas aspirinin, më vjen. Si mund të hapa dritaren, të ajrosesh në janar, dhe shiu të bëjë i brënda të rishë në ato. Prandaj, nga në bashkis kërkoj këtë gjë, të bëjë një kontrol në veçariti të këto dy linja, u Naza dhe Lapraka. Të Lapraka vjen njërë një gjusëmor njërë. Qartë. Njërë një gjusëmor, në bu të presi qytetarit të rinë stacionat të busë, pa da është urban aje, nuk është interurban, që mund të rizë gjithë një orë të njësët. është urban, veçanti u Naza është shumë qëtësuse. Qartë. Për këto dyja kisha, zori bashkim, ta të gjoj bashkia, të bëj një kontrol, edhe të vërtetoj që këto janë të sakta që po thimë. Qartë, unë ju falenderoj që si një problematika konkrete nga jeta urbane. Urdroni, mirë mëngjes. Urdroni, ju lutëm. Ju lutëm, flisni. Mirë mëngjes. Ju lutëm flisni. Alo, mëngjes. Po flisni, zotri. Kyshini. Mirë, urdroni. Zoti bashkim. Po. Juroj shëndet njerë. Urdroni, flisni. Alo. Po flisni. Alo. Flisni, zotri. Alo. Flisni pra, po ju dëgjojmë. Alo. Po ju dëgjojmë, flisni. Alo. Presim dikë tjetër atere. Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Po, flisni. Përshëndet, zotë bashkë. Urdroni, lutem, qëfar problematika është do sjellim? Po, unë si qytetari thjesht, zotë bashkë. Po? Dhe i persekutuar politik nga i sistemi terrorista komunist, nuk mund të hesht për balë këtyre problemeve që përjetojmë nga dita në ditë me popullin tonë të kërinia jonë. Në vendin tonë është shumë e vështirë, zëti bashkim, që të ndërtohet kapitalizmi përndimor evropian dhe amerikan, sepse Shqipëria është e pushtuar nga këtetrat e shoqërisë terroristë komuniste. Unë them në popullin tim, i them komunistave, se komunikoj me ta, a është mundur që të bëjmë bukë gruri me mjelmisri? A mund të jemi pak më konkret në shqetësimin tuaj? Më konkret unë do them sepse Shqipëria 28 vjet është thyer mbrapsht. Më mirë ishte sistemi komunist. Zotë bashkim, unë në sistemi komunist kam punuar në sektorin e ndërtim montimit dhe isha dikushi në përsa i përket anës materiale, përsa i përket pagesave. Unë vetëm në Durrës kam montuar sistemin hidraulik të tre fabrikave, në Port Romano, pesticide, fabrike pesticideve, kam montuar fabrikën e Urotes, kam punuar e Tenis Goma. Ku vajtë gjithë të fabrika dhe uzina në rangë Shqipërie? Po të pjesësh edhe në tutje, unë kam punuar në gjdo skajt avdhur, dhe sot populli shqiptar ndodhen pa punë, dhe erdhen pa dje, erdhen nga Franca, 150 vjetë, Rëfugjat, dhe ata thanë unë, alo. Ju dëgjojmë, flisni. Më dëgjojmë, lutem. Ju dëgjojmë, po. Kontaktova me një 2-3 dhe më thanë se ne pasit do ishin. Kontaktova me një emigrant të avull nga Greqia, edhe më thanë, doa të vi në Shqipëri, po qëfa do të bëj këtu? Pra populli kërkon punë, kërkon një qenje, kërkon siguri, kërkon drejtësi. Por në Shqipëri është e vështirë të gjimë të gjitha këto që kërkoj unë dhe gjithë populli. Faleminderit që më dëgjove. Po, vazhdojmë të shfrytëzojmë minutat për të tjerët. Urdroni, mirë mëngjes. Mirë mëngjes. Urdroni, ju lutem. Përshëndetje, shoku bashkim. Urdroni, flisni, ju lutem. Mora telefon që në përmjet
televizorit tuaj të ngushtojat familjen asaj vajzës në Fier që e vratë në Tiranë, sa gjithë. Po, ishte një... ...familjes dhe duat në përmjet televizorit tuaj të jesem edhe Ministrisë Arsin, edhe Ministrisë Drejtësis e organeve kompetente që të marrin masa për të të banë rëvollën e përduar orë burri dhe. Ne sëmi do bëjmë shtetë, do bëjmë shtetë, për të shtetë në anë e të njëzit e pa përgjeqëm. Qartë. Qartë të ndetje. Po. Urdra, një mirë më gjësë. Urdroni ju lutem. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Jo, në vi bashkim. Po. Alo. Flisni, po ju dëgjojmë. Problemi në farmacisë të shoqërisë së mi ju. Po. Unë kam sa kohë që kam pa vetëm me diabet. Dhe para se të bëj aparatin, bosha kontrole në farmacia. Po. Problemi është që unë në gjitha farmacijë që kam bërë kontrole, nuk kam pa që në asë një për farmacive të ndohë gjilpana dhe të vehe gjilpana e re për të më shpullë dorë për të marrë gjakun. Pa ishë një regullë fillestar që duhet zbatohet. Po, problemi që aty, para me, se unë kam pa aparatet, para me kishtë norma tjera të pamen nga diabetik tjera. Dhe unë faktikisht jem shqetsu se ndoshta kom marrë dhe vetë në infektim për ndaj tjetëri. Të shqiu, ma beti që të sensibilizohen gjitha të kompetente, organit kompetente për këtë punë dhe tjepet një këshiu, ndoshta këshiu, mos më shumë se këshiu farmacistëve që përdoren gjilbona të reja. Qartë. Për të marrë analizën e gjakut. Sigurisht, dhe ky është një rregull që duhet të zbatohet nga çdo farmaci. Urdhëroni, mirëmëngjes. Urdhëroni, lutem. Kujeni? Mirëmëngjes, urdhëroni, flisni. Mirëmëngjes, jeni mirë. Mirë, urdhëroni, çfarë problemi do sjellim? Kujeni? Po ju e dini se kë keni marrë në telefon apo jo? Jo, do marrë Euronews 24. Është emisioni koha për të zgjuar në News 24. Urdhëroni, flisni. Dhe flisni pak me bashkimin. Bashk po flasim, mos dëgjoni veten në televizor se do ngatroheni. Flisni. Po. Urdhëroni. Flisni pra zotri. Po, si, mirëmëngjes. Mirëmëngjes dhe njëherë. Po. Flisni pra, mos dëgjoni vetën në televizor, ju thash, si që shikoni, po ngatroheni, kotë. Presim dikë tjetër atëre që zbaton këtë kush teknik dhe na munduson një bisedë normale. Urdhëroni, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ju lutem flisni. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Po urdhëroni, ju lutem flisni. Zoti Bashkim, jam një qytetar nga Tirana. Po. Dhe deshta me qenë se jemi në vitin e Skënderbeut. Po. Deshta të shprehni diçka që jam pak i paqartë. Për çfarë? Po, po të mundsin, djeni në tujnë, deshta paka shumë qofë se e di. Pse pa të emra Skënderbeu, edhe ku e kalon shteti jon vend linjën në Skënderbeu zyrtarisht, në qarë qytetin, në qarë rrethit që shqipit e kalon, që ose e din. Zyrtarisht nuk e le shtetjet, historianët studiojnë edhe kanë përcaktuar, apo jo? Historianët, bukur po, historianët, ku e kalon? Kam mjaft debate, kam mjaft diskutime, po nga Dibra më duket, është numri me i madhi historianëve që kom gullin. Me gjitha të jemi interesuar dhe besoj se këtë vit do të flitet shumë gjatë për Skënderbeun, është 550 vjetori i vdekjes së tij, është viti Skënderbeut dhe me siguri do t'i merrni informacionet e munguara sepse do të flitet për të. Urdhëroni, mirëmëngjes. Urdhëroni, lutem. Alo, mirëmëngjes. Flisni. Unë jam një qytetar nga Durrësi. Po. Kemi probleme me ujin. Po. Një herë në tre ditë na vjen ujë dhe asnjë lloj njoftimi. Dhe plus që na vjen ujë, po na vjen me balt. Në çfarë zone banoni?
me në zonën e plazhit. Pra bëhet fjalë për unazën e plazhit, po. Po. Kush më në përgjithësi për këtë ujin me balë që na vjen, që na prishën të gjithë pajisjet e shtëpisë. Nga ndotja. Shumë mirë marrin nga 35.000 lekë për një sahat. Është një parafolë para disa ditësh sa. Sikur të vish të marrësh peshorën me vete e të blesh mallin. Kush më në përgjithësi, ju lutem. Qartë, janë pyetje që vinë edhe me zërin tuaj, bashkë me zërat të tjerë qytetarësh këtë çështje. Urdhëroni, mirëmëngjes. Urdhëroni, ju lutem. Ju lutem flisni, jemi në 2 minuta, në minutën e fundit për ditën e sotme. Kemi kohë dhe për një telefonat të fundit të shkurtër. Urdhëroni, mirëmëngjes. Ju lutem flisni. Alo. Flisni, zotëri. Alo. Flisni, jemi në minutën e fundit. Duket që zotëria është duke dëgjuar vete në televizor dhe po ne vështirëson në komunikimin. Atëherë presim dikë tjetër për të shfrytzuar dhe këtë minutë. Urdhroni. Alo, përshëndetje. Mirëmëngjes. Si kalon? Urdhroni. Më dëgjoni? Hym drejt në temë se jemi në minutën e fundit. Po. Ulni zërin e televizorit dhe flisni. Përsëri mos zbatimi i këtyre kushteve teknike na vështirëson bisedat. I ndërpresim këtu bisedat e ditës sotme për t'i vazhduar dhe në ditët në vijim. Tani ftoj regjin të vazhdojmë me informacionet të tjera.